Spektakli i shumëpritur i Big Brother VIP5 pritet të rikthehet të shtunën me një episod të mbushur me emocione të forta, surpriza të njëpasnjëshme dhe zhvillime të papritura që do të ndikojnë ndjeshëm në dinamikat e lojës. Prodhimi i këtij edicioni duket se ka përgatitur një mbrëmje të veçantë për publikun dhe banorët, duke rritur edhe më shumë kuriozitetin dhe tensionin brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Në promo zyrtare të publikuar në rrjetin social Instagram janë përmbledhur disa nga momentet më pikante dhe më të komentuara që kanë ndodhur gjatë ditëve të fundit në shtëpi. Pamjet tregojnë debate, përballje emocionale dhe situata që kanë vënë në provë marrëdhëniet mes banorëve, duke lënë të kuptohet se loja po hyn në një fazë gjithnjë e më të ndërlikuar. Këto fragmente kanë shtuar interesin e publikut, i cili tashmë pret me padurim mbrëmjen e së shtunës, por surprizat nuk mbarojnë me kaq. Sipas asaj që paralajmërohet në promon e spektaklit, në shtëpinë e Big Brother VIP pritet të mbrijë një letër e pazakontë, e cila besohet se do të ketë një ndikim të madh tek banorët. Ende nuk është bërë e ditur se kujt do t'i drejtohet kjo letër dhe çfarë përmbajtje do të ketë, por ajo ka ngjallur menjëherë dyshime, spekulime dhe diskutime të shumta mes ndjekësve të reality show. Një tjetër element interesant që do të zbulohet gjatë spektaklit është hapja e një ambienti të ri brenda shtëpisë. Ky ambient, i cili deri më tani ka qenë i panjohur për banorët, pritet të ndryshojë rrjedhën e lojës dhe të sjellë sfida të reja. Ambientet e reja në Big Brother shpesh shërbejnë si pika kyçe për prova, përballje ose vendime të rëndësishme, ndaj zbulimi i tij është pritur me shumë kureshtje. Përveç letrës dhe ambientit të ri, produksioni ka paralajmëruar edhe hyrje të reja në shtëpi. Banorë të rinj pritet t'i bashkohen lojës, duke tronditur balancat e krijuara deri tani. Hyrjet e reja zakonisht sjellin energji të freskët, por edhe tension, pasi konkurrentët aktual duhet të përshtaten me personalitete të reja dhe strategji të panjohura. Publiku tashmë është bërë jashtëzakonisht kurioz për të mësuar se kush do të jenë banorët e rinj dhe si do të ndikojnë ata në lojë. Në rrjetet sociale kanë nisur spekulime të shumta, ku fansat përpiqen të hamendësojnë emra të mundshëm dhe të parashikojnë reagimet e banorëve aktual. Kjo atmosferë pritjeje ka shtuar edhe më shumë vëmendje ndaj spektaklit. Me gjithë këto elemente surprizë, mbrëmja e së shtunës pritet të jetë një nga episodet më interesante të këtij edicioni të Big Brother VIP5, duke mbajtur të mbërthyer para ekranit mijëra teleshikues që ndjekin me vëmendje çdo hap të lojës. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.